Bravo, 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 bravo. Ja me si keni qenë, mire. Qërë një e, qërë populli, vital, një energji jeni. Mordjallë. Si kamu, si jeni qënë. Si zila kur i qënate ti, mërë që varë që me kokë borë, zë ma e rite. Rë një borë, a Napula, përse e mërë e të jeni qënë. Që e kisha... Që paq pranë. Apo e pashë. Paq mor që e kisha pranë, që e kam pranë. Që e kesha në gjepë. Po, e kesha, e kesha, e paqë. E paqë. Gota që paq pranë, ti marë, e? Erdha paqë, fitova. Erdha paqë, pilaf, fitova. Cezare, e dini, ne divini vinci. Erdha të paqë, të paqë, të laqë, dhe fitova. E fituaqë, jo fituaqë. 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 E... E të narrua që. Më pëllqen shumë. Edhe Cezari ka fonu këshu. Dialekti kësaj zone vdes. Edhe Cezari duat këtë fonu këshu. Erda të paqë fitua që. A i kaloj mërë se kishtë e... A i kaloj. Sot e kësaj të kështë një qafa e Cezari të një, këpëdo në bejo nuk ka. A i të edhe dy mujtë kishtë e ne, dy ishte me targa vlore sot. Nga të të vjetrat. Me bëm zgarbin. E ke pas zgarbin. Në Itali rrit e këshu, Në e mori deti, në e bëri. E, mi më brëma përshëndetë që një sotë në zotë në gdanë. Haj, mi më brëma shqiptarë, ju rritë zotë i gjithë. Inshallah. Një pyetje që ka ardhur në redaksin tonë. Êshtë të vërtet kjo pyetja? Po pa tjetër. Gjore. Jo, po dhe që... Do përgjigje, do argument. E dije ti, Klaudia, këtë? Ha? E dije këtë pyetje? Nuk e dije ti? Nuk e dije. Ua... Që gratë jetojnë më shumë se burrat? Po dhe ti e arsye, ja. Po. Ti e arsye pëse burrat vdesin më shpetë. Po, po, po. Qiko, jo se e bukur ti. Dhe ua gjiglerin, ua shpërretken, ua në mëllqinë. Vdesin, se... Po, po një gjasht i ke vrati. Se bura tha qabet? Duhet t'i durojnë gratë. Se bura duhet t'i durojnë gratë. Një gjasht dhe ja ke plasë të më thindik, shu qështë. Duron, agua, duron, duron. Duron, o gëzeza. Për është peta se... Se kje ka e vërtet kjo, me statistika. Opa. Jetojnë në shumë se bura. Se që e flasim seriosisht, urem, më s'na mori zoti para gravës. Jo, t'na mori... E, më falje, më Ti i kim në emër. Dhe me thonë, mos i mori zotë i gratë para nesh. Jo, mor unë para, mor qatë putë. Jo, se ti pëse. Kush i lo prap, latë bardat, latë verdat. Jo, po laje, jo, po gatuj. I ki unë edhe. Me para, pasaj gratë letë në rinë mrapa, po. Sepse, mos në e marrin këshu si... Mos në e marrin këshu. Por, janë më të skjulluara se ne në ato mosha. Se i kemi marrë ta më treja, prandaj. Po janë më të filluar, më... Po pradete. Se ne të njëgji... Ne të 80 vjeqë vetëm domino të dimë të bajmë. Po, oke. Dhe i maginohë përshumë në atë moshë, të dali dykur shtot Gentiani, kur bajta njëherë... Se, do e kalosh... E? Do e kalosh në ti një kjo, për dafë, në që kujtove ti. Alo? E? Po presë të më ngrijet. Pret nëna, pret, është e... është ajo nëna, e re, 80 vjeqë është e dhe ajo. Rovsh biro, më qete konë. Po, 80 vjeqë ti, 80 vjeqë është ajo nëna. Unë e reja, thotë. Dhe i një pak lindoni pyetëm, kush rojnë më shumë, burat apo gratë? Kush punon më shumë? Pse jetojnë më shumë gratë se burat? Jo, mërë, jo. Jo, mërë. Por e kanë thonë qytetarët. Po, djetë, po, djetë. Shife, erdën të dyën e ishim ziosh, ishim bukur, ishim mirë. Erdën të dyën, shime si ju bom. Si Telia Rut. Ma e pak, kisha një foto. Kisha një foto ditën e hënë që bëra një deklarat. Kuptonë, po, hajde mo. Për një e shu. Shive si jem, para se të bingo të ato, të dyja. Shive kjo i mesit. Yll! E më kosa, jam i bukur. Ba. Erdën të dyën, shime si më bom, që ka një balash. Ik, kalo... Erdhët ju? Po... Ua... Erdhët ju, na putë... Dinjini pak popullin! Miqë të emisioni stop për shëndetje, studimet thonë që gratë jetojnë më gjatë se burat. Kjo gjë ndodhë edhe në Shqipëri. Ore, pse ndodhë kjo? Sepse burat bëjmë punë më të rezikshme se gratë, apo se gratë janë më të forta? Shkojmë t'i pyesim.
burrat vdesin më shpejt se grat. Pse kshu ne më burr? Lodhen më shumë. Tash këto janë radhash, kanë gjithë kushtet me me fshes me korrent, me lavatrishe. Kushtet i keni të mira. Grat jetojnë më gjatë se burrat. Kam një gjuhë këtë gjë. Po ta plasi b***a se jetojnë më shumë. Ha, nuk vjeni çiki nat me. Hiçë fare. Ne burrat e fshatit jemi më të fortë. Cili është sekreti juve i burrave të fshatit? Po jemi në fshatin e. Po nuk jam si disa njerëz që thonë që është më mirë të jetosh në fshat se sa në Tiranë. Jetohet më gjatë beqara po i martuar. Mos e kruaj të martohesh, ha? Sa thurë, se njëni më tha mu mu tha më mban gruaja mirë ta prandaj jetoj gjatë. Mos e çaj b***n. Ha. Domethënë ta ndaj atë që kam thotë. Ta ndash ta ke fëmijë. Ja. Lëre. Ua. Po të se mu lëre ta shore. Ka ardhur një fletë gjyq. Do të shkosh në gjyq shkurrëzim. Kam 12 shpirt gratë me kam tena të punës që ka të gajo. Zdesu i përgjamet të i. Jo, jo, jo. Sepse gratë pjellin, a kupton? Edhe i degenerohet organizmi. Edhe ju lën vitet e jetës tua? I shtohen, more. A, i shtohen? Po. Po ne burrat pse vdesim ka shpejt? Se ne gjithmonë konsumojmë, ne... Jo, jo, konsumojmë. Po, sheve mirë, po të bësh një jetë familjare, kështu që legët ato që bënë e tira dhe ti qosh në shpi, i gjatësia rritet. Po fillove pastaj lartë e poshtë, kupton, do fillojnë problemet se ati ku do vishaj do të kërkoj legë, do të kërkoj titrë, dhe në fund pastaj qatë angelesh, do të bësh me tension, do bësh me zëmër, e në fund pastaj i ke përlesh. I ke përlesh, punojnë, lodhin ma shumë, stresi gjatë punës, pëse si vjen në shpi, edhe pak i shto pak stresin gruja. Nga gruja, dhe? Edhe burrat nuk i përbalojnë. Si përbalojnë do? Kjo është arsyeja që vdesin më shpejt? Më shpejt. Grat me thonë drejt vujnë më shumë, edhe kanë punë më shumë se burrat. Pse të thurë, se burri vetëmi punë ka. Ne ora ha, tja ko me duar i ha. Cire është sekreti i gjatësis tua, i zënë? Se ku të jasëm vetja. Po se mba se marim për si për më shumë rëzishe se sa gratë burat. Si për shambu? Po se nuk jena ishte menqër. Ama, mos më qeshti. Unë gjithmonë them, unë jam i zgjuar, ajo është e menqër, së më martua me mua. Burat abuzojnë. Abuzojnë? Nga qëfar abuzojnë? Me alkohol, me duhan, me këto. Me steje dhe gruas tënde. Këtë do doje ti e tënde? Ore, direkt kokën, direkt tani e, fap, fap. E grunë? Direkt. Me sekonda. Ja, kështu burrash duhet. Faleminderit. Unë faktikisht dush gruaja që jetojnë më shumë se unë. Ku ka vdek, nana më dish para babës. Edhe baba më rëzit shumë. Tha, pëse më rëzit, ta të bëjmë shëpjim, ne jemi 6 vëllezër e 4 motra. Jo, me të bajo ma din të halë. Po, më mirë me vdek burri për para gruas. Pse? Po, shumë më mirë. Pse? Se vdek zëtni. Jam prot që ka do, zdo njeri do për vete, më bla, më... Që thot tjede, ja... Ja, ja, grus, pa, shi. A? Pa, se është i dëshurum shumë. Lum aji që ka një grua të mirë, një grua punëtore, një grua të dashur, dhe sepse gruaja është rëndësishme, gruaja është... A bukur e thaj, kemi, tha, pse mërë babi, tha, kemi, jemi vlejzë ashtu, si ma ka ditur ajo, tha... As një! Prandaj, o, zot, në merë para grave, leni gratë mrapa, që më shofim qamete, jo po gatu vete, jo la vete. A, minon, ti kena gati. A, kjo është një nga rësujet, besoj. Eshi qik kësho. Eshi qik edhe kësho. Të përdan, interesagjie kjo gjoj. Po, që nuk është kësho? Pa, jemi të zhut. Jemi smart. Jemi dent, people but smart. Jadim vetës, jadim vetës. Themi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.